Partia Demokratike ka kritikuar qeverin anu se po dështon në zbatimin e reformave ekonomike. Sekretari Demokrat për gjështet ekonomike Edmond Spaho duke bërë një ekspozet të zhvillimeve ekonomike në vënd të tre muajve i qeverisi nga krymë Ministri Nano, ka përmendur ato që partia demokratike i ka i quajtur dështime dhe thelim të krizës ekonomike. Inflacioni i lartë, Rënja e prodhimit vendas, mos realizimit e ardurave nga taksa dhe tatimet, mungesa e investimeve të huaja dhe dështimet në privatizim, janë për forcën kryesore të opozitës pika e erta të punës e qeverisë nano. Partia demokratike i bëndhiri e qeverisë të rishikoj programin e saj ekonomik, veçanrisht ato të vitit 2003, me sënim shkurtimin drastik të shpenzimeve administrative, përmëzysje rënjësore në sistemin dhe praktikat e mbledhjes të taksave dhe tatimeve, si dhe gjithjen e mundësive për të ofruar letësira dhe reduktim të barës fiskale ndaj prodhimit, si hapat parë këto drejt normalizimit dhe kapërcimit të vërstishtive ekonomike që po kalonë të vëndisot. Gjithashtu, partia demokratike ka kundështua e e qeveris për rritjen e akcizës së disa artikujve, gjë që pengon zhvillimin e prodhimit vendas dhe favorizon importet.